Në zonë raportet, e kemi diskutu në emisionin, në emisionin jo, e... Sepse, o, Naim, kjo është strategji e strategji, unë e pepranoj që ka gabu, o i shipe. Që nuk i shkon, jo me Mozës, vetë vendosës nuk i shkon për shtati, kjo tash mundohet me ikë, me ndrutimin, me diskutu qatë do të qoftë, për me ngushtu hapsiren e tjere, cilët ka një mendim ndryshe. Tash, lutëm dhe gjo. Pes më shërë me përmen janë do një sukses të një hapjes të një konkursi për pozitë. Jo, që ta që përdojna me diskutu për që temen e përgjimeve. Êshtë për keqarë dhe që kjo është teme diskutimi sot. Se normalisht është diskutu. Që kjo është ndodhe sot? Sepse në vend që sot të diskutuhej për arsimin. E cili, kjo farë ministra e shkrenum që i kanë hapë dy vendet punës që janë gjoja ma normale që ndodhë edhe pa pas ministri. Nuk kemi asë një reform të mundshme për kundraze, edhe do reforma që patën fillu në për do komuna, këta i zhbën dhe sot ne dje, hishë ma largë e poshtë të ju, një lajmë, një emision ku në një shkollë të podujeve si shën 8 në zonë ca non arsimtarë. Këta nuk kanë bo asë gjo për me reformu. Për kundraze, arsimin vend që prapë diskutojmë se si të përdorit inteligenca artificiale mënyrë që fëmijët të përgatiten për të ardhmen, sepse ajo do të jetë bota në cilën do të përballemi. Diskutimi kryesor ka qenë qysh me i blej libra, që prapë e kanë kompliku. Në vend që të flitet se a ka mjetë të tjera, cilat janë metoda tjera, përveç librit, që do t'ja letëson të fmive në zonjen e editorive. Tash, ajo që ka vetëvendosja është pejet hipokrite në mënyrën që shë trajton bisedin e kursuarit me Radoj Qiqen. Besoj që hala ju kujtohet, se ka ndodhë shumë gjarje, po edhe krenarit jam e sigur që kujtohet. Realisht atë veç kursuarit, një la foli, o që foli të kështetër. Po, a i kujtohet afera pronto. A i bje kja që një varë... Po, një aferen pronto, se kanë gjashmeri me sësaj bisejde edhe asaj. Përveç e Radoj Qiqi është terrorist në listën e zezë tjera tjera, qështje që u diskutu në ato, në këtë bisejt shumë shkurt, ishin edhe për zgjedhjet e antarëve dhe gjykatës kushtetuse. Ishin saksisht ose të ngjashme bisedat në aferën pronto, dhe në atë kohë, pa do dorëheqje shefi i shefave të asaj kohë, pra shefi i grupit parlamentar të PDK-s, madje ka filluar edhe një proces gjyqësor. Është diçka tjetër që në fund ata u shpallën të pafajshëm, por politikisht PDK-ja i ka vujt pasojat. Jo, po sëmë kuvent, a zëmë kusari Lila, foli vetë maja, jo dikosh nga tjetër nga vetë vendosja. Amo, ata mbrojnë në shurë, ma. Ja, sepse nëse ata duat të... Fillim i ndryshimit, mendimit ose mbrojtjes për të? Nëse vetë vendosja do të ishte e përgjeshme, ajo jo sot para sa mujve, kur për herë të parë ka dollë përgjimi, do duhet të shkarkonte me njëherë, edhe ashtu ajo është ushtruse dhe tyres shefit grupit parlamentar, në historisë dhja ka ndonë ajarë 4 vjetë me konë ushtruse dhe tyre, por duhet të shkarkonte, s'pas ka mesin e 50 e sot deputetve një që e zëvendëson, një deputet e cila madje nuk është asë kësaj partije, sepse kryeministri kështu arsituam para 2-3 mujve. Tha ajo nuk është antare vetëvendosës, ne i kemi organe disciplinore, po masi së është antare e vetëvendosës, në një farë mënyrë e ne nuk mund t'i zbatojmë ato regula. Pse peman në kryet e grupit parlamentar, dikë që nuk qenë ka antare dhe pas ka bërë diçka gjoja, pa dijen ose pa mbështetjen tane. Dhe unë mendoj se kjo është hilja, kjo është arsyja, sepse zonja Kusari nuk ka fol për veti dhe ne emër të vetë. Ka fol në emën të grupit parlamentar dhe disa prej qështjeve, si që thaj, dhe duhej të izgjithë të kryeministri, sepse a i thët fol me shefin tanë. Dhe kjo është arsyja se vetë vendosja sot, jo vetëm që nuk e shkarkon, po madje i del në mbrojtje zonjës Kusari, e cila në këtë rast, nuk është që po du me mbrojt, absolutisht aja nuk e meriton me mbrojt, por është një loj viktime, e cila vullnetarisht e ka morë këtë rol, dhe sot po du duhet të përbalet me pasoja, dhe me pak ta që duhet përbalet është politike, e që është që ajon votusi zgjidhët e ashme duhet të jajap, se me thonë, hakon, nëse menojnë që ka bo mirë, le ta votojnë prapo, nëse jo, por nuk duhet të ndëshkohet vetëm ajo personalisht, sepse nuk është vetëm ajo personalisht përgjegjëse. Deri sa të jetë... Kjo është fushat pastaj. Ne tashma kemi fillu fushatën dhe veprimet e tila të opozitës dhe është mëse normali. Edhe pse realisht opozita u kritiku për... Në qështë një pjoqë atë mëse shfrytzojnë atë. Edhe pse edhe opozita u kritiku për mënyrën se se e kritikë. Transmetojë se si reagojë ose mungjes reagimit ndaj një...